Do të ndikim tani drejt për së drejti zotin Meta në mbledhjen e kryesisë së Partisë së Lirisë. Derove në Skrapalin tot. I thotë kjo po unë s'jam nga Skrapari tot. Pse i thotë s'jam nga Baska ti, sa më më mirë. Jo, kjo jam nga Gjirokastra. E po të lumë të dy herë thotë që ti thotë. Edhe nga Gjirokastra thotë. Mbështet Lësin. Dhe isha shumë i lumtur edhe pse ata emrat nuk i kishin, po themi, shqiptar, si çdo doja unë, po do t'ua vënë niprëve mbesa, ata jam i sigurt unë, sepse duhet të punojmë shumë që ata të rinë Shqipëri dhe ata të rriten me krenari për prejardhjen e tyre nga do që janë, nga Tropoja, nga Skrapari, nga gjithçka, sepse rilindja këtë synon, të shbëj identitetin ton kombëtar, të shbëj identitetin ton kulturor, të shbëj identitetin ton krajinor, të shbëj çdo vlerë që na kanë mësuar dhe na kanë edukuar gjyshet tona, si Selvia Mrekullueshme, gjyshri tam, edhe babalarët tam. Dhe me qënë se ju përmënda që isha në pluk të Lushnjës për një fatkesi, takova aty edhe i njëri shumë nderuar, ish shef shtabi edhe ish diplomat, ish quar, edhe duke diskutuar se kishtë arrit moshën e pensionit, e me qënë se ne qështën e pensionit e kemi prioritet më dhorë. E pyta, ore, si del pensionit ty? Shqy që jërë thaj që shërbeva diplomatësi, tha se po ti isha, tha, vetëm me pensionit ushtrisa, do të isha në situatë shumë të rënda. Po pse, i tha shumë, po që pyta? Kolekte e mi, tha, ish shefa shtabi, tha, po përmëndi sa emra, si General Karoli, e të tjerë tha, marrin 20.000 lekë të reja pension në muaj. Pra, njerëz që kanë shërbyer të rjetën me devotshmëri vendit, atë dheut, mes Tiranës, me probleme shëndetësore, me probleme ndryshme, marrin 400.000 lekë vjetër. Është një situatë katastrofike me pensionet, por është edhe i fati madh për ne që kemi një profesor të financave dhe të këtyre skemave, siç është profesor Petraq Milo, që ka themelu dhe skemën e pensioneve në Kosovë, e cile ka dy fishin në atyre të Shqipërisë sot, por kemi edhe shumë ekspertat të tjerë, përfshirë dhe sekretarin për çështjen e pensioneve në forcën tonë politike. Isha tek shtëpia e kolegu ton të Edi Blushi, atë ditë që qëllova në Korçë për të nderuar, të paruarin Teodor Vaso, futbolistin e madh të Korçës, Partizanit edhe Kombëtares. Edhe i pyeton për pensionet babain edhe mamane të Edit. Dy inxhiniera që i njeh gjithë Korça, drejtues të rjetën, nuk i bënin dot të dy bashkë 500.000 lekë vjetra. 500.000 lekë vjetra nuk dalin kosht tani vetëm për ngroje. Jo për ilaçe, jo për ushqime, e për tjera. Më lire gjen një mollë korçe, profesor Panariti, me qënë se për e viziton shumë Kosovën dhe shumë i rëbën, më lirë e gjenë Prishtinë, se sa e gjenë Korçë edhe në Tiranë. Se kjo është politika e Edi Ramës dhe e kësaj qeverie të korruptuar në shërbim tim për tuzve dhe që synon shkatrimin e prodhimit vëndës. Ndaj, të gjitha këto janë pjesë e objektivave dhe programit tonë, i cili gjithashtu do të rishikohet në këte konvent, ndaj gjerasin për të përfunduar këtë fjalë në fillim të kësaj mbledhje kryesie, për të bërë thirrje gjithë antarëve të konventës sonë kombëtare, që të marrin pjesë në një konvent historike për të paktën 20 vitet që vinë dhe të jenë pjesë e një momenti shumë të rëndësishëm, reflektues dhe vendimarës që do të lërë gjurmë të fuqishme në historinë e ardhshme
të Shqipërisë. Faleminderit për mirëkuptimin edhe vazhdojmë me rendin e ditës. Mirë keni ndjekur mbledhjen e kryesisë së Partisë së Lirisë dhe fjalën e Zotit Meta, ndërkohë që kjo mbledhje vijon, ne shkëputemi bashkë. Faleminderit që na ndoqët.